Matilde. Faleminderit shumë që na jeni bashku sonte në këtë iftar, i cili është një moment i jashtëzakonshëm, do të thosha unë. Tashmë e kthyem në një traditë, i cili na jep mundësinë me ndajt me njëri tjetrin, me diskutu, por edhe me reflektu nën vlerat e parimet e këtij muaji të mallëndueshëm të Ramazanit. Uroj që kështu siç jena bashk, të kena raste shumë e shumë më mlell, gjithmonë në gëzime, por edhe uroj që kjo fest e mallëndueshme e këtij muaji të mallëndueshëm na japin mundësi ne me reflektu më rënda vedit edhe me përcjell edhe ato vlera që ky muaj na i përcjell gjithëve. Faleminderit shumë edhe një herë dhe Zoti ju apranoft argjërimin. Zoti ju dha fshnetë të mira gjithmonë. Faleminderit.